një lëvizje pa policia i ka quar në trotuar pak a shumë, apo jo, Marcela? I ka postuar protestusit në trotuar. Po, dhe në trotuar janë legitim për të vazhduar protestën. Një koment, do lidhemi dhe me kolegin Razela Mëstume që po ndjeka pasapi që farë pëndodhë atje, ka organizim edhe të degve nga qytetet, pra të degve të PD-s që vinë nga rrethet, por pavarësisht kësaj duket një pjesëmarrje e ullët. Pa tjetër, aty, jo nuk janë vetëm qytetarë Tiranës, se nuk ditë të flasë për numri real, por aktivit... Do rikëthejmë, shkojmë pak të Razela Mëstumaj, Razela, linja për sëri për ty, qëfar pëndodhë në këto momente, duke si ku protestuesit janë spostuar nga rrethrotullimi të zona e trotuar. Atër, si që mund të ashin janë arbër, qarkullimi është hapur pjesërisht, pasi deputetët e Partisë Demokratike dhe protestuesit po tentojnë ose të pakën përrezistojnë sërisht, është duke u hedhur sërish ujë, siç mund ta shihni, nga autobotin, ndërkohë që një pjesë e makinave janë në qarkullim. Gazmend Bardhi sigurisht është ai që i prin në këtë rast dhe po përpiqet të orientoj se nga të shkojnë, pavarësisht se në fakt është duke u hedhur shumë ujë në drejtim të protestuesve, edhe në drejtimin ton po ashtu. Unë nuk e di nëse më dëgjoni, jemi live, jemi live, Razela. Derisa arrihet të kuptohet deri më tani. Derisa arrihet të kuptohet deri më tani, protesta mund të jetë drejt fundit, sepse është duke u përdorur shumë ujë dhe nuk e dim derisa do të rezistojnë protestuesit të qëndrojnë me të njëjtin ritëm që ka patur qysh në fillim. Autoboti është duke bërë një, duke përshkruar të gjithë rrugën, të gjithë sheshin Wilson, në mënyrë që t'i shpërndaj protestuesit që janë të pozicionuar në të gjitha rrugët, në të katra drejtimet e sheshit Wilson, një pjesë e tyre sigurisht që janë shpërndarë, por forcat e policisë vijojnë të jenë aktive me po të njëjtin numër dhe intensitet, derisa të lirojmë plotësisht qarkullimin e rrugës. Në kohë drejtuesit të opozitës, ku ndodhen, Razela? Janë aty apo janë larguar? Siç. Janë aty, Gazmend Bardhi ishte në krye të tyre dhe po i orientonte se nga duhet të shkonin, megjithatë siç mund ta shihni është duke u hedhur ujë edhe në drejtim të rrugës Sami Frashëri për t'i shpërndar, për t'i larguar edhe ata pak protestues. Të gjithë eksponentët e Partisë Demokratike janë këtu të shpërndar në destinacione të ndryshme, ndoshta në disa pika të ndryshme, aty ku ka edhe efektiv të policisë, por duket se ka një përplasje. Nuk e di nëse mund t'i shihni pamjet. Shikojmë pamje, një voglush të cilit i është vënë edhe kundra gazës, e është në një zonjë, nuk e kuptoj mirë, zonjë në mosh, me sa po kuptoj, cilës si ka rënë të fikët. është ty për makina? No. është pak e pak qartë. Pak qartë. Pra, nuk e di, e ka goditur automjeti. Por ka një tension mes protestuesve dhe... Qa ka ndodhur, Razela? Ka godit automjeti apo i ka rënë të fikët? Më dëgjoni arbër? Po, të dëgjoni. Po, po, të dëgjojmë shumë mirë, po nuk po e kuptojmë, është dje keq zonja me sa po kuptojmë nga pasish me mask, apo ka patur aksident me atomjete, ka goditur atomjeti, sepse nuk ku kuptua mirë nga pak. Dhe të kuptojmë nëse është protestuese, apo është qytetare që bukalon të në atë moment? Tjeshtë është ndjerë keq? Po. Është ndjerë keq dhe është lagur nga ujë që është hedhur në drejtim të saj, pasi ndodhej në fillim të rrugës Sami Frashëri, janë duke tentuar t'i japin ndihmën e shpejtë protestuesit, por sigurisht që po afrohen edhe efektiv të policisë për të parë gjendjen e saj. Janë duke i dhënë pak ujë në mënyrë që të marrë veten. Autoambulancë ka atje në afërsi, Razela? Këtu ku ndodhem unë aktualisht nuk ka asnjë ambulancë. Unë të paktën sa kam qëndruar këtu nuk kam parë asnjë autoambulancë të pranishme, por megjithatë marr parasysh se si ka zhvilluar të tilla aksione policia më herët, jam e bindur që duhet të ketë ndonjë ambulancë në afërsi, pasi ka patur në pothuajse të gjitha tubimet që kemi ndjekur apo protestat. Megjithatë deri tani nuk duket asnjë ambulancë, pavarësisht se zonja është ndjerë keq. Dhe nuk e dim nëse dikush nga efektivët e policisë apo protestuesit e ka
ka njoftuar autoambulancën për të ardhur. Megjithatë, ajo ndodhet në shoqëri të Erisa Xhixhës, aktualisht është duke u afruar edhe Gazmend Bardhi, siç mund ta shihni, për të parë gjendjen e saj, por situata këtu në sheshin Wilson duket pak kaotike. Janë protestues të shpërndar gjithandej, një pjesë e tyre edhe ndoshta janë larguar, ndërkohë që është Lefter Maliqi ai i cili po ju gëzon të shkojnë të gjithë drejt tek bashkia. Protestuesit po njoftojnë njëri tjetrin. Sigurisht ndjekur edhe nga deputetët e Partisë Demokratike që të shkojnë drejt pra do postojnë për të bashkia. Aktualisht janë drejtuar drejt rrugës Sami Frashëri dhe po tërheqin njëri tjetrin, po e njoftojnë në mënyrë që prezenca të jetë sa më e madhe. Parcela, pra duke sikur palët po shpërndahen nga ato kryqëzime që ishin më herë dhe po shkojnë drejt bashkisë. Po mendoj që do kemi për bashkët, të gjitha pikat mbase që mund t'i afrohen si sheshi Wilson, si rruga Elbasanit, ata që janë tek bashkia besoj që do të qëndrojnë atje. Mbase mund ketë një parakalim edhe për para kuvëndit, për cilin shumë herë opozita ka refuzuar tjetë pjesë dhe ka protestuar jashtë të saj. Mendoj që do tjetë ky hapi radhës o i opozitës për të pasur një pik takimit të përbashkët, së bashkë me protestuesit që po e ndjekin dhe ata që kanë rezistuar për të vijuar më tej.